mysafiri i mëngjesit. Është koha tashmë për mysafirin e mëngjesit të sotëm, është ora 8:07 minuta. Do të flasim për një projekt shumë të rëndësishëm për shoqërinë kosovare. Është mbështetje stabilitetit socioekonomik në Ballkanin Perëndimor, që po implementohet në Kosovë nga Help Kosovo, një organizatë që tash e sa vjet vepron në vendin tonë. Gent Saraci nga Help Kosovo është këtu në studio për të sjellë detajet e tjera rreth këtij projekti, por edhe rreth projekteve tjera nga cilët do të përfitojnë qytetarët e Kosovës. Mirë mëngjesi juve dhe dëgjuesve të Radio Kosovës. Ju faleminderit që na thirrni çdo vit për me informu qytetarët për projektin e Helpit. Faleminderit edhe për gatishmërin tuaj që t'jeni këtu drejt për së drejti për të informuar gjithë dëgjuesit e Radio Kosova 2. Është një projekt që tashmë është në fazën aktuale, që është duke u realizuar mbështetje stabilitetit socioekonomik në Ballkanin Perëndimor. Nga sot do të fillojnë edhe këto sesionet pak më gjata informuese me qytetarët e komunave cilat do të jenë përfituese të këtij projekti. Do të fillohet sot me Skënderajn. Na tregon fillimisht rreth projektit përgjithsisht. Fillimisht po duam ju tregu rreth Helpit, edhe pse kemi qenë edhe vitet e kaluara, po është një masë popullsisë të cilët akoma nuk kanë dëgjuar për Helpin. Edhe organizata Help ka filluar aktivitetin në maj të vitit 2015, është në skemën e zhvillimit socioekonomik përmes granteve mbështetje për qytetarët e Kosovës me pajisje me grante deri në vlerë të 2000 eurove. Gjithashtu ofrojmë edhe trajnime, qoftë në fushën e biznesit, qoftë në aftësim profesional për zanate të ndryshme. Sot do të jemi në Skënderaj në orën 19, nesër do të jemi në Prishtinë në orën 10, kështu me radhë do të kemi edhe eventet e tjera në Gjakov me datën 13, në Drenas jemi me datën 14, pas ta jemi në Podujev me datën 19, për këto detajet në orësa, cilën sal, qytetarët mujnë me na gjithë në Facebook Help Kosovo, me bu like faqen edhe të eventet, janë aty eventet në se cilin komun të hapura kështu ndamas. Por të një orë me ditën se kur do t'jeni në qytetin e saktuar, janë këto qytete që i përmende disa nga ato qytete që do të përfitojnë nga projekti. Po, këto janë 5 qytete që do të punojmë gjatë vitit 2020. Helpi deri këtë vit ka bashkëpunu me 26 komuna në Kosovë, nga 38 gjithsej që kanë qenë. Arsyeja pse nuk i kemi mbulu akoma gjitha komunat, ka qenë që në disa raste ka pas hezitim për bashkëfinancim, në disa raste sepse edhe komuna bashkëfinancon në projekt. Me një përqindje të vogël, simbolike, mirë po shumë të mirë se ardhur për organizatën Help, për kujdesin ndaj qytetarëve të secilës komunë veç dhe do të vazhdojmë edhe me komunat të cilat i kemi cak janë ato komunat që nuk kemi bashkëpunu deri këtë vit, për vite tjera do të njoftojmë qytetarët se çdo ditë na shkruajnë edhe prej komunave tjera në Facebook, edhe në Instagram, edhe na dërgojnë edhe email pse nuk po bashkëpunoni me komunën tonë. Meqë ka qytetarë në komuna tjera që janë të interesuar për marrjet e granteve të caktuara. Gjithsesi, po e shohin shumë të frytshëm këtë projekt edhe po kanë shumë interesim për me marrni, me fituni grant dhe me filluni aktivitet qoftë edhe prej zeros. Është një projekt që ka për qëllim ngritjen e kapaciteteve tek grupet e cenueshme me theksë të veçantë në sferën ekonomike dhe shoqërore. Na i kemi cak ato shtresa të popullsisë që janë nën mesatare ose ato shtresa mesatare të cilët kanë një biznes aktual, po nuk i kanë pajisjet adekuate për me punu, veglat, mjetet, makinat. Po nuk i përjashtojmë, bile i kemi shumë e qef, ato bizneset të reja, startup, të rinjt, të cilët e ka një zanat të krym, ose e ka një diplom, qof për kontabilist, qof për dizajnerit të modës, ropa qepse, zdruktar, qka do qoft, ata nëse e din atë zanat, ka nevoj për vegla, për pajisje, mundën me apliku tek ne. Po, shtresa kryesore që aplikojnë të ne jënë këta që kanë pasur vështirësi në gjetjen e ndonjë pune, po kanë dashur me hap një biznes vetë edhe kanë apliku tek ne. Deri tash kemi pranu mbi 6000 aplikacione prej vitit 2015 dhe kemi mbështet 1400 me grante, që nuk është një numër i vogël, është gati 1/3 aplikimeve që kanë ardhur te ne kanë përfituar grant, të cilit ja kanë pa efektin në mënyrë direkte pas 3 apo 4 muajsh. Sa grante do t'jepni edhe gjatë 2020-s, apo varësisht prej aplikuesve? Në vitin
2020 kemi parapa 140 grante, në Prishtin 30, në Podujev 30, në Drenas 30, në Skenderaj 20 dhe në Gjakov 30. Gjithsej 140, po numri tyre, varsisht prej kërkesës së grantit, mundet edhe me urrit. Për shembull, nëse në Prishtin kemi kërkesa deri në 2000 euro se cili aplikus, na do t'i japim fix 30 grante. Po kemi disa raste ku një aplikus nuk aplikon për 2000 euro, po aplikon për 1000 euro. Ka nevoj vetëm për një pajisje, kërkesa është reale, nuk e egzageron vetëm sa për me përmbushat vlerën 2000, aplikon për 1000, kemi raste kanë aplikuar për 900, 1200 varet. Varësisht prej nevojës. Edhe kështu në mënyrë lirohet hapsin edhe për një përfitues tjetër potencial në listën e pritjes. Ajo që është karakteristike në këtë projekt është që ju jepni pajisje e jo të holla. Jo të holla. Pastaj i monitoroni po. Për një kohë caktuar, por edhe i trajnoni në fushën përkatëse. Kjo është shumë e rëndësishme përmende, për shkak se përfituesit e granteve shpesh herë njën të relaksum se është grant, edhe një farë mënyre thonë është grant nuk i kom ble vet ato pajisje, po jo, tek një është ndryshe. Vlera 2000 euro e grantit është me bashkëfinancim të përfituesit 15%, që është rreth 300 euro. Pastaj, pasi që i përfiton pajisjet, përfituesi nënshkruan një kontratë me organizatën Help, edhe aty parashihet që brenda 3 muajve me aktivizu biznesin, me funksionalizu pajisjet. Nëse nuk arrihet kjo, ata do të monitorohen nga organizata Help brenda 2 viteve dhe ata pa punëtor në thojza po e fus. Ata pa punëtor të cilët nuk dojnë me funksionalizu ato pajisje, do t'ju konfiskohen ato pajisje dhe do t'i jipen dikujt që është në listën e pritjes, i cili ju për ndonjë arsye që ka qenë më i dobët jashtë listës së përfituesve, po për shkak të buxhetit të kufizuar, ndërsa ai që nuk don me punu i mirë pajisjet dhe jipen personit që është në listën e pritjes. Fatmirësisht nuk kemi pas raste të shumta, duke konsideruar se i kemi dhënë 1400 grante, muj me thonë se nuk kanë qenë as 10 të tillë që nuk kanë dashur me funksionalizu pajisjet. Një sukses i këtij projekti në përto komunat caktuara. Kush mund të jenë përfitues? Përfitues mund të jenë qytetarët e këtyre 5 komunave që i përmenda, duke mos i përjashtu qytetarët e komunave tjera që dojnë me hap biznes në këto komuna. Për shembull, nëse një i ri apo e re nga Suhareka don me apliku për një grant në Prishtinë dhe me hap biznese në Prishtinë, prapë është i mirëseardhur. Duhet me qenë mbi 18 vjet, duhet me qenë shtetas i Kosovës, edhe me pas një ide të mirë të biznesit, ose me qenë edhe biznes aktual, operus, i regjistruar, por që ka nevoj për pajisje. Shpesh herë kur dalim në teren, se na projektin e kemi dikon 70% kohës në teren. Nuk kemi organizat që rrim zyre, bujmë lërësimet aplikacioneve, edhe nuk dalim kur mu taku me qytetartë. Ne jemi organizat që dalim shumë teren edhe e shohim që shumë qytetarë, edhe pse kanë biznes, kanë mungesë të pajisjeve. Ose punojnë me pajisje qoftë vjetra, qoftë jo moderne, jo efikase, jo produktive. Kështu ju jeni aty për të ndihmuar në këtë drejtim, gjithë atyreve që kanë ndoshta motiv, kanë energji dhe vullnet për të zhvilluar një biznes të caktuar në fushat që i përmendë pak më përpara. Do të filloni sot me Skënderajn, do të jeni atje nga ora 11 për gjithë qytetarët e kësaj komune që duan të njihen më përsa afërmi me këtë projekt nga Help Kosovo. Është mbështetje stabilitetit socioekonomik në Ballkanin Perëndimor. Personalisht do të jem në Skënderaj. I kushtojmë shumë rëndësi informimit. Javët që shkun, kemi pas informim për mes posterve në se cilën lagje të qytetit, po ashtu edhe në fshatra, në zonat që janë matë frekuentume prej qytetarve. Sot jemi në Skënderaj, i kemi hapi eventet edhe ne, edhe komuna në Facebookën e tyne, sepse shumë qytetarë po janë të informum për mes internetit, për mes Facebookut, për mes radios, për mes televizionit. Kemi bërë gjitha mundësit e informimit, njërë që se cili që është duke pritur një mundësi për t'ju dhënë në Kosovë, ta filloj një biznes edhe t'ketë besim që mundët mi a dalë edhe në Kosovë. Edhe shumë të tilë ja kanë dalë edhe në Kosovë, qoftë edhe me një grant 2000 euro, që në fillim do shta dikujt i do këtë pak, po kanë arrit me pas me marë pajisje, me përfitu pajisje shumë adekuate edhe me atë vlerë të grantit,
dhe sot janë biznese aktive, të cilat ne edhe shpërndojmë ato storet e suksesit që sot po ju dhoha edhe këtë librin, ku i kemi ndo disa prej storeve suksesit më të mira që i kemi mbështet deri tash. Edhe aty janë disa story shumë interesante që ndoshta edhe ndarë më mundi më ftu ndonjënin pe tyne. Patjetër, është fuqia e ndikimit të grandeve të vogla, pikrisht përditshmëria e këtyre personave që ju i keni bërë bashkë në këtë ta quaj libër ose katalog, i motivon edhe të tjerët për të vazhduar në idenë ose ëndrrën e tyre për ta realizuar një projekt caktuar. Patjetër, e përmend edhe më herët punën e trajnimeve, secili përfitues që do të përfitojë pajisje. Ata do t'jenë përfitues edhe të trajnimit në fushën e biznesit, si të bëhet biznes në Kosovë, se cili prej tyre do të certifikohet dhe disa prej tyre në bazë të bugjetit që kemi do të trajnohen edhe për zanat, edhe për aftësim profesional, për shkak se ka dikush që ka nevoj për me mësu është një robaçepse, i din shumë pun, por për shembull atë punën e shnitave ka nevoj me mësu edhe pak. Ose është një IT, ka dëshirë me mësu edhe graphic design, ka kërkes edhe për një trajnim për aftësim profesional. Jo i keni stafin profesional në këtë aspekt për t'i ndihmuar gjithë atyreve që do t'jenë përfitues të projektit. Ne jemi të udhëhequr nga drejtoresha Shqipe Breznica dhe jemi 6 antarë të tjerë të cilët jemi në teren, po ashtu na ndihmojnë edhe praktikantët të cilët janë shumë të mirësorë dhe sidomos tash kemi marrë praktikantë shkëlqym prej drejtimit të bujqësisë të cilët vetëm kanë filluar punën në monitorimin e përfituesve të sektorit të bujqësisë. Domethënë kemi një sektor shumë i rëndësishëm në Kosovë. Sektori i bujqësisë tek ne ka përfituar rreth 40% të granteve, sektori i zejtarisë rreth 30% dhe sektori i shërbimeve 30%. Bujqësia ka marr pak më shumë përqindje të granteve, po nuk i kemi anashkalu edhe IT-n ku e kemi sektorin më të mirëseardhën tek ne për shkak se me një grant 2000 euro kemi rastin e shkollës digitale që sot i ka mbi 10 pika në Kosovë, po ka arrit me hap edhe në Ljubljana edhe në Gjermani pik edhe janë shumë të sukseshëm në programim për fëmi deri në moshën 14 vjeqare. Unëroj që gjitha këto gjitha këta qytetarë që do të aplikojnë me projektet e tyre të arrinë sukseset tila edhe që në tarmen të zgjerojnë biznesin e tyre jo vetëm Kosovë, por edhe jashtë saj dhe kështu të zhvillojmë ekonominë në vendin tonë. Unë të falenderoj Gent që ishe pjesë e programit mëngjesit sot, do të kemi rastin sigurisht edhe për projektet tjera për diskutuar në të mirë të gjithë qytetarëve të interesuar. Faleminderit edhe për juve, për ftesën, jemi të hapur për bashkëpunim, ju urojmë sukses edhe juve në punë. Faleminderit shumë edhe një herë Gent Saraç nga Help Kosovo ishte këtu në studio, diskutuam rreth projektit mbështetjes stabilitetit socioekonomik në Ballkanin Perëndimor, një projekt që po zhvillohet në disa komuna të Kosovës. Janë sesionet informuese që do të nisin nga sot, do të jenë në Skënderaj fillimisht e sot nga ora 11, pastaj do të jenë nesër në Prishtinë nga ora 10. Në Gjakov në datën 13 e kështu me radhë. Është ora 8:20 minuta tashmë. Jeni gjithë me Radio Kosova 2 në program të mëngjesit.